Liga e vaksinimit vazhdon, tashmë është kthyer në sfidën në shëndetit publik për të rritur numrat e vaksinimeve ditore dhe për të arritur mbulesën vaksinale. Profesorja Gina është shumë angazhuar për gjithë strategjinë tonë të vaksinimit, ndërkohë që sfida tashmë janë rritja e mbulesës vaksinale të studentët, tek pedagogët dhe të mësuesit. Me mjekët jemi më mirë në krahasim me grupet e tjera. Aktualisht në të gjitha qendrat shëndetësore vijon vaksinimi. Kjo është një prej qendrave model, sepse kryen rreth 400 vaksinime në ditë. Kjo është një numër i lartë vaksinimesh për komunitetin, sepse mbulon edhe një zonë shumë të madhe banorësh në Tiranë, rreth 100.000 banorë. Ndërkohë që ne i vijojmë, sigurojmë disponibilitetin vaksina, aktualisht më shumë se 2 milion janë vaksinat e mbritura, ndërkohë që deri në fund të dhjetorit, me kontratat e angazhuara, me donacionet, presim pra që të arrijmë në mbi 3 milion vaksina, të cilat priten të mbrinë deri në dhjetor, dhe sigurisht krijojmë gjithë disponibilitetin e nevojshëm për të rritur mbulesën vaksinale. Me pedagogët dhe mësuesit jemi duke ecur mirë, pra kemi arritur në 1% mbulesë vaksinale në 60%, por deri data 30 shtator është lënë pra si një ditë në cilën do të bëhet një bilanc për sa i përket mbulesës vaksinale, e motej do të përfshim edhe ato kushtet nevojshme që duhet pra të kemi në raport pra me vaksinimin dhe për të siguruar që shkollat të vijojnë pra në mënyrë. Këtu kemi edhe një fillim të ri, mund të themi, të kontrollit mjekësor bazë, i cili tashmë prej një shtatori të shkapur dhe ka rifilluar punën. E pam të nevojshme rihapjen e programit kontrollit mjekësor bazë edhe në raport me monitorimin e shëndetit popullatës, por edhe për sa i përket faktit që do duhet që të kemi dhe një monitorim të long covidit dhe patjetër të sigurojmë qytetarëve, sidomos grup moshës së të moshuarve, mundësinë për të bërë analizat falas pra një herë në vit dhe për të krijuar sigurisht këtë raport pra të parandalimit me ndjekjen e rasteve. Profesoresh Bina, profesor Albani janë të dytë angazhuar me programin e vaksinimit dhe me kontrollin mjekësor bazë. Ndoshta do duan të thonë diçka raport edhe me informacionin për publikun se si duhet tani ta shohim post Covidin, edhe cilat janë përpjekjet e sistemit shëndetësor për të ridimensionuar arkitekturën e sistemit. Ne po diskutonim përpara se dilën zoti kryeministri që ka dy gjëra që i bashkojnë vaksinimin me check-up-in. E para është një çështje riskut që personat të cilët kanë një risk kardio metabolik më të lartë, kanë dhe risk më të lartë për Covidin, kështu që duke u marrë me check-up-in ne një farë mënyrë kontribuojmë edhe për Covidin, sidomos për Covidin kronik etj. Por ka edhe një problem tjetër që mund ta quaj sfidë, që sfida e gjithë shëndetësisë moderne botërore, që dy janë programe parandalimi, kanë të bëjnë me individ të shëndetshëm ose ndukje të shëndetshëm që nuk është se ka nevojë për mjekun, kështu që duhet të ketë një bashkëpunim të mirë mes shëndetësisë dhe popullatës dhe komunitetit, dhe në dy raste ne do të bëjmë përpjekje që të ftojmë individët, krijojmë besimin, fillimisht ne dimë që vinë ata që janë më të kujdesshëm për shëndetin e tyre, por ka dhe rezistencë, ka persona që janë më neglizhent. Në dy rastet ne duhet të bëjmë përpjekje bashkëpunim më të madh sepse besojmë që duke parandaluar jo vetëm që do prodhojmë shëndet, por edhe do kursejmë para, do e bëjmë shoqërinë më të aftë për të marrë edhe me gjëra të tjera, sepse ne e vëmë re duke u bllokuar me shëndetin, gjithë shoqëria fillon edhe bllokohet. Pra doja t'i lidhja këto dyja, sepse shumë njerëz këtu thonë është momenti i check-up-it. Ne rekomanduam me forcë për ministrin që duhet filloj check-up-i, sepse duhet fillim të kontribuojmë për... është një nga programet e rëndësishme, kosto-efektive që shpëton jetë Shqipëri, dhe fatmirësisht ka dhe i lidhje me Covidin, mund t'japi një efekt të drejt për drejt të Covidin. Ka një barë më shumë për mjekët, por unë besoj që është një barë e cila sërish është kosto-efektive, do të prodhoj shëndet dhe para për shoqërinë. Vaksinimi jo vetëm parandalon shumë elemente, por parandalon Covidin, por nga ana tjetër studimet
e fundit thonë që vaksinimi parandalon dhe Covidin e zgjatur. Pra, të personat që mund t'jen vaksinuar edhe që kalojnë në format leta, nuk le as Covidin e zgjatur. Do me thënë, vaksinimi ka disa vlera. Parandalon Covidin në shumicën e rasteve dhe ne po e shikojmë. Po i masim shifrat çdo ditë dhe çdo javë. Dhe janë me 10 herë dhe 15 herë më shumë personat të cilët shtrohen në spitale, persona të cilët infektohen, të cilët nuk janë vaksinuar, në krahasim me pjesën tjetër të popullatës. Kështu që ja gjë që duhet përsëritur vazhdimisht që të kuptohet nga të gjithë është që vaksina jo domosdoshmërisht të mbron nga infektimi, edhe pse numri i infektuarëve ndaj vaksinuarëve është jashtëzakonisht i ulët, pra probabiliteti i infektimit është shumë i ulët. Por ama në momentin që infektohesh, të mbron nga vuajtjet dhe nga rreziku për jetën. Kurse mos vaksinimi të çon deri në vdekje. Absolutisht. Dhe tjetra që është shumë e rëndësishme të përsëritet në vijim është që studentët që nuk do të vaksinohen nuk do të hynë në auditore. Sepse nuk ka mundësi që pjesa që është e vetëdijshme, që do të mbrohet, të kërcënohet nga ata që jetojnë me teoritë e konspiracionit apo që jetojnë me frikra që janë komplet antishkencore, të pabazuara, të pa justifikueshme. Natyrisht që askush nuk i merr dot me forcë dhe s'ka në mend të marrë forcë askund, por në mjedise ku janë të tjerët, je detyruar të vaksinohesh. E njëjta gjë vlen për mësuesit, e njëjta gjë vlen për administratë. Aty ku janë mjedise publike që mblidhen shumë njerëz, ke detyrimin të vaksinohesh për të tjerët, s'ta ka borxh pjesa tjetër. Protestën ndaj shkencës apo marrëzin raport me realitetin. Natyrisht që mirë është vaksinohesh sepse jetën duhet ta mbrosh, po në fund të ditës nuk mund të kërcënosh jetën e tjerëve. Është fare qartë. Dhe nëse Shqipëria sot ka stabilitet dhe është shumë mirë se sa shumë kusht tjetër rreth rrotull, kjo vjen si rezultat i vaksinimit. Ne kemi bërë shumë shpejt procesin e vaksinimit, kemi shtrirë shumë shpejt vaksinimin masiv dhe prandaj jemi shumë më të mbrojtur sot, se nëse ne nuk do kishim pasur këtë sukses në këtë proces, nëse do kishim siguruar sasit për vaksinim masiv qysh në kryet herës, sot në do ishim duke numruar larg qoft 10 tjetër dhe dekur në dit. Kjo është fakt, si që po numrojnë tjerët dhe që janë faktikisht kanë humbur fazën e parë. Kështu që tani ne nuk mund do të hymë në situata të rrezikshme për shkak të atyre që thonë jo po Bill Gatesi, jo po George Soros. Këtu tani ndahen gjërat dhe në auditore do hynë ata që vaksinohen. E njëta gjë vlen edhe për pedagogët, e njëta gjë vlen edhe për mësuesit dhe të tjerët le të vazhdojnë të bëjnë mësim alternativ, le ta bëjnë online, le ta bëjnë si duan dhe në fund fare, le të marrin përsipër kostot që ka kjo gjë për dijen e tyre, por kjo nuk mund të jetë një histori luftrash me mullit e erës. Shkencën nuk mund të arrozojmë ne për ta kthyer në opinion. Shkenca është opinion, është fakt. Absolutisht po, edhe mekanizmet detyrues njifen, sepse sistemi gjithë bota po i bën. Thelbisht ne publika në masa dhe masat janë vetë detyrim. Gjithë bota po i bën, por në këtë rast ne kemi më të butë si mas, sepse nuk do vazhdo, por në mjedise publike ku tjerët vinë sepse duan të marrin mësim, duan studiojnë, duan të japin mësim, duan të punojnë në shërbim të administratës, ti nuk hyn dot. Kaq. Prandaj kolon dhe kohën e duhur kryeministër, për gjatë gjithë shtatorit është muaj i hapur për të vaksinuar. Edhe shtuar vaksinimin, me thënë të vërtetën. Ne shikojmë kësaj jave ka një rritje të vaksinimit. Jo, duhet të shkruajmë kjo sepse një pjesë e madhe nuk është se s'duan, por e kanë edhe nga mos informimi, diferenca, më ta bëj sot, ta bëj nesër, por në momentin që vjen data për të hyrë në auditore, nuk ka hyrje në auditor pa
vaksinë. Dhe përveç kësaj, edhe në auditore kryeministër, në universitete dhe në konvikte, ne jemi duke përgatitur grupet e vaksinimit, pra për t'i dhënë mundësinë që edhe nëse s'vjen në qendër shëndetësore, të kesh mundësi që të vaksinohesh pranë universitetit apo në konviktin ku je rezident. Ndërkohë që për sa i përket Green Passit apo pasaportës gjelbër, ne tashmë kemi përfunduar gjithë procedurat me Bashkimin Evropian për të integruar sistemet në mënyrë që jo vetëm për kalimin e kufirit, por gjithashtu edhe për aksesin ndaj shërbimeve në Europë të njihet pra ky sistem, të njihet Green Pass. Ndaj besoj që brenda 15 sot nuk jemi në listën e përjashtimeve. Jemi një nga të paktën në rajon, po vetëm fal vaksinimin. Okej. Okay.